Kjo është kolacioni? Certo. Kolacioni njerëz, edhe kjo është ta gjemi bukur i but. E mos thuj mëne se si në ratë të bukur. Certo. Me kameramen. Salve. Sa kam haru pa fakuat të nxek tu. Sa fulli. Ja, rana tua. Ju va. Kene orë në arru partners, si që po të mur me mame në mutre, po kene orë tash me mua për të fullin tem, që s'pa e gjem kërkuna si polic. Ta në reportin e Perugjas. Por i kam thonë një vajzë që punot e këtu dhe po shë që po bënë. Të një shkutit e të po? Kena orë njërës të pati orë i gjëllë, kështu quhet, pati, edhe ka një pik turistike shumë të bukur, që unë jam gënë në 2009 muajten, edhe por i këthehem sërish për kësaj here. Ju marrë me veti, jemi të bashme në të ushën tim të bukur, edhe Agjen a tha që me i këtira t'jë nëllë, e kena 40 minuta në kam. Qa? Po. Por, avash, avash, bajm edhe stërvitje me këtë rast. Po, tjetër, se kam shumë në vujën. Kes outfitin edhe këta, si gjithmonë një shifni në TikTok. Aj. Kjo është dhe një njerës, për cilë një fulla. Nga këtu me shkua tjesë me një dushku në kishë loqë. Po, shumë i bukur, do shkojmë dera tje, vash a vash. Vamo zi baga. Ha njerës, 10€ bank për 2 persona, so 5€ për person. Edhe ta të gjitim dhe dera tje, është person kja dalim. Do ja dalim? Apo jo? Po, po, po. E kam shumë nga këmita që kanë të kësë. Sa po më bërritëm njerës? Alo, se kemi të gu as frimen. Ja, sa është loki. Për në qënë shpirti. Mu pak ma izi ishtë nga që është të kena post të vitje. Si që për në gjitë me të është. Ja, si edhe në barë, si të qënë fogën të mërën. Si kështë, si shpel. Kaj me harëm pizzat matë mira që egzistojnë. Të kjo që duke keq për që plersohet cilësia. Nej, në gjithë mëne këna këtë parikit të rëdo. Halo, ku? Një këtë shkodë të të muha. Ti për prea, që të mëshkë e në të shkodë të në të shkodë të në të shkodë. Ja, se për posë. Nga që ku bërë që shkodë, nga të shkodë të shkodë. Katër djofta. Ku sendi një perfume? Brown tuners. Morning njërës. Morning. Sa po jena bo gati për më shku në rumë. Gati, dhe që kena dhe ishi fije, dhe s'kena pos kuas për skincare, as të pokullusën që dhe i bajnë tren. E nga të shku dherë të stacioni që kanë këto ofri trenis në vjeto, dhe nga që të shkujmë në Romë. E a shumë tollën po të gjumë në më lishtë, por të e dalim. Shmerba alle una castel di scatto, Pablo Vigunde. Chiusi, gesta non perna, castiglio dell'arco, rotto la cortuna, capo di e cortuna. Pa njërës, të po jena zbrit, jena të stacioni i taksive, jena të fri taksi, edhe do shkojmë si të dhim tek Trevi,
Pastaj do shojmë që të bëjmë, sa më pas do shkojmë tek hoteli. Do ju argëtoj. Ai njerëz që janë në taksi, të po shkojmë tek Trevi, do të shkojmë tek hotel. Na më gjej dhe syze. Edhe ku shkojmë, do shkojmë aty të shohim, bëjmë çik foto. Dhe pastaj do shkojmë të hajmë dhe të shkojmë tek hoteli. Ka shumë burrit të njerëz. Ka vendi i famshëm. Ja sa njëri është. Ja dhe sa bukur është. Kena orë të një restoran që ishte këtu të Trevi. Por a shumë shtirë nga që ashtë ora më në gjysëm gjithë, po vetëm gjana për breakfast. Por që në morë me këta paninë të këtu. Edhe Coca-Cola. Ta shko presim, për qmime, se jemi shumë të interesim për qmime. 15 euro, kjo paninja këtu, bashkë me salata dhe me patate. Kushtë e Coca-Cola nuk e di se nuk kanë shkojnë. Pasta do shkojmë tek hoteli, me nga do hoteli do shkojmë tek Colosseo. Ta janë paninjes, 15 euro, që me hongër deri 29. Sa po him njerës më rëndë të hotelit? Qës në zëndritat? Në shëllë me fut kartë, ma e për një të pusë me kartë. Një të qitë. Një zëndritat. Që duke të doma, sepse unë jam me motrën, me momin, edhe me kushrinën. I love this makeup table. Ira ka super e mirë dhe poster. Here aft poska atje. Në përdet. Balkon nuk poska, kjo lumë, për përse se tira të kojnë pos, po hajtë mu. Dhe dhe një aft tjetër i tu. Yeah, nice. Ta është ndo ndruna, do pushojmë pak dhe do shkojmë në Colosseo. Do shkojmë të Colosseo, edhe për dark, do shkojmë të një restoran që alo se kam gjithë, por do shkojmë për me festu ditë linjën e mamit. Kja është banja e njërës, pas ka i stëllë, kabinën, por jam të habit për i pas tërtis të theksurë në qikajnë. Edhe si që është një kënjëra gjami, nuk ka asë një dhoj pike, asë një dhoj pike. Unë shumë, shumë e pas të. Shkojmë të Colosseo një mëstash. Tra 300 metri, svolta a destra per rimanere su via Nicola Salvi. No, no, li sot minuta giusto. Io posso anche 5 minuta. Hi njerës, kena arte kërstorante për litimin dhe momi. Po më ka më kut kja vahë, për këta me të me vahë. Edhe kam shikuton ditën të restorante, po nga që ka shumë tërë me gjithë mrena ditet, e gjithë me një, në dikun, edhe janë shqiptarë njerës. Edhe po të vizitan shqiptarë. Kishte kam dhe shku. Edhe sa po bo me për rustin, edhe ka shqime për rustin. Po kam me të me një vahë. Ja, kemi gatit njërës, kemi fut një bakë që një për shumë rafë. Edhe kemi li me mërtecën e tiktu. You're Albanian. Jo, të kujetë të pasojnë. Të kujetë të pasojnë. Ja, kina për gjithën e bafit. Edhe kemi për shumë rafë. Po e li, se po më gjenë prapë. But we did it. Ta në shimi që kena marrë njërës, unë ka marrë për kalitësa. Mamë ka marrë këtë një shimë. Motra ka marrë salat që zërë. Një teori për pesh, patate. Këna rrugë e përsi të bukë, dhe përsi të në të bukë. Hajde, kam. Shumurime për ti, shumurime për ti. Lena. Shumurime për momin, shumurime për ti. Bravo! Bravo! Kjo ishte fatura njërës për servisin.
Jo keste, pa njim zna kam shpo 150 euro. Ka shpo shpojmë shpi. Grazie, my sister. Wow. I have the most romantic sister in all the world. Morning, njerëz. Sot është dita dytë në Rom, dhe të shkojmë në Vatikan. Por si fillim, të shkojmë të shme hangër më gjesit, sepse është i përfshim me qëmimin e hotelit, e të ju marrë me video që të rëgoj se që ka dhe që të marrën të si të ju. Ta nga e zëqimit, për pas në që përmële, pas në kërësanta, rëqim në tja, prutan, këtë su jam. Krenar Vatikan njërës, por në kolon shumë lërë taksia, nuk e kena hecë dhe qërë kurën kam, por jenë ati të ndërtesa i herë. Që zvetë se di se që janë, por që që kënë bukra, i marrin veshë për të frona. Por se si duke nga kolon lërk, sepse nuk i kanë makinat, se pas ka vetëm njerëz, gjithë kënë. Ja ku më bërritëm. Dhe shift një njerëz. Sa njërë, ja, që ta prala me deshme hyt një tje. Gjëse e kam mend me hyt, po së gjëse i vetë ku me boj foto. Nuk si me boj me helës me stadiumit. Dhe me këtë pamjen këtu njerëz, ora 2 e gjysë e natës, ju them natën e mirë. Faleminderit që më ndoqët, dhe bashkë shihemi në videot e tjera.